Iftari. Jo iftari si përjetim i yti personal, po po flasë për iftarin si mundësi për ty mi odhon iftar agjeruzve. Qoftë edhe me ujë, nuk prish punë, nuk e kam për qëllim ato iftaret që 50 vetë me i thirë të botë 300 euro ose 500 euro. Sështë kjo qëllimi? Hisë nuk është qëllimi. Qëllimi është, në gjamibre meri 3 shishe ujë, subhanallah. 3 shishe ujë, ka 50 cent, bojnë 1 euro e gjysë. Edhe do tasat plastikës, edhe shkon në gjami, 30 vetë, a vinë me fare akshomi në gjami? Vinë, 30 vetë, të na atje, në periferi, vinë. Që aty në 30 vetëve jepja o ka një gotë ujë. Qka ke fitu? Shpërblimin e 30 vetëve që kanë agjëruar, aty në si o ke marë, Allah o ty ta jepë. Plus i jyte, 31, vallahi e qarë qatë ditë. Ka një kokër hurme, ka një, qka do qoftë, do më thonë edhe senet tjeshta, prapë po themë, nuk është qëllimi me bosh menzime. Më lejoni ta them edhe këta. Tash, që ti problemi, po i qasë në pejni kondi pak ma ndryshe. Me shumë keqarë dhe për thamë, o bo një farë tradite e keqe, me qëllim të mirë gjithsesi njerëzit e bojnë, po bojnë iftara në për restorana, kryesisht po bojnë në për ato restorana ku konzumohet alkoholi, e kështu me radhë. Me mujtë për vlasni, sidomos masi Ramazani është verës, tash, me mujtë me thyjë që të tradit, me mujtë me ndru që të tradit mirë i shkonë. Po i bëjë rigjet tonëve juve, që ka jeni këtu, edhe kush ka me ingu këto fjallë, aman bre, më zvoni restoran, më zvoni iftar në restoran. Spo ku jo aty ku konzumohet alkoholi. Të përpiqemi na me qëndrimet tona me ndru që ta. Ti po shkon me bo iftar, me kurorzu një punë shumë të madhe, shumë të rëndësishme, një ibadet sublim. E aj që aty deri gjysore para iftarit, ose gjysore masit qoshti, aja petë që aty ka me shita alkohol. Allah e rahmet bërë. Këtheni bre ato iftarët e shpia, subhanallah, 5 vetë, 10 vetë, s'ki nevoj mi po 50 vetë. 10 vetë, a mund është me i thirë të shpia, po vlaznia tonë me ullën nguj, bile njën ngu, ullën tjetërin, të më thonë, minimumin e hapsirës e zojnë, që t'jau një tepsi, diçka që aty edhe tonë ngijen me që ato, thonë zotit dhe është bereqet ty, nuk i shkon bereqeti, a i bereqet shkon poshtë, ati ku shitet alkoholi, as ati zotit lokalit nuk i shkon, po kresoria nuk, me mujt me i këfy, ato ambjentet e iftarit, larg prej rrethanave që e njollosin ambientin islam, mendoj se i shkon mirë.